Le gjen le ta rregullon këtë ton o po e mbylli me misionin tani. Është shumë e rëndësishme me kuptu një narracion që ndërtuat dhe që duhet më ndërtu. Që mos t'jemi krejt kështu të përsërit shumë në studio, vedia kombëtare dhe vedia shtetnore është e rëndësishme. Themelit e këti shteti është UÇK-ja dhe gjithë shka shka i prin, para prin ushtrisë qërimtare. Për kash këtu përfundon, me 12 qëshor, qërështa edhe Zafir Berisha, këtu përfundon nevoja edhe si më thënë, kërkesa për me pos frikë që n-ai luft speciale, n-ai shpion imaginar, n-ai tujar medial, a n-ai armik i Kosovës pas ka me nabot dam, e kuptoj frigën nga antagonizmi, krimi antagonizmave shoshnor proet kontra. Por mai rëndësishme sa jo, mai rëndësishme po prandaj, unë e konsideroj që është rëndësishme të kryohet fryma e cila e përcakton që se cili qytetar i këti vendi e ka për obligime luftu për adhe. Pik, përfundon këtu. Ndërsa, gjona tjera që vinë aty, atër ato janë për diskutim edhe du të mu diskutu se ato qojnë të e vërteta. E jo më shefja atyre në RTP. Ato nuk na bojnë ndërë edhe kjo s'ka të bëj me këta fatkeqet ton, lideret e UÇK-s që i kemi tani në gjukatën speciale. As pak s'ka se vish këta si janë konë në UÇK. Janë konë lider, po nuk janë konë këta, janë konë vish pjesë shtopit përgjithshëm. UÇK-ja është konë e të gjithve tonëve, e jona. O produkt i liris ton, edhe bindjes ton që nuk kena duru okupim. Prandaj, me ullë, me ullë, sepse si na konë luft. A, falë. Se shkove të e nuk të speciale në pashtu. Për 35 sekund, edhe këtu të shumë të rëndësishme. Këtu të alloj me ty rizis, ti konsideroj, mos të rizis. Smonë është me thonë. Ori të vanë, ti konsideroj, o nuk i banë derë. Vizis, o, lebe të ka kështë ajpoj njerës. 35 sekund, rifan. Kur gjyqët na ju që kësë komandantve të luftë nga Unmiku, nga Euleksi, dhe në vidin 2000... Shef temat në RTP, vinë ata ku i shi që s'ta i dojnë të mirën, edhe i krynë detyra që është dosh me i krynë na. A ke jetu Kosovë, që ka ndo? Në të tërësia, jo, jo, shif, shif, unë e kuptoj që ka pos nevoj për propagand, ka pos nevoj për propagand, mi dhonë shpres mobilizimit për gjithë shumë popullor për me luftu këndër okupimit, po është dosh më mshef me 2 qëshora, a ka ndo në shkiru? Vive a ka ndodhur për kalkulime politike. Pragu dhe shpis. A e ndigjove majrë është ka të zafirë? Je të e në të neutralizohë. Kërë dalime, intervenim ka shalave dhe pak pasë të beqë. Ja, ma burë dhe, po ashtu edhe një qërë. Prejta dhe pak, se me të me të ka. Kur foli bleki, ndërhyti Zuti Berisha, a thë në s'kena luftu. Jo, në kena luftu krejt.